Depozitimi i mbetjeve dhe derdhja e ujrave të zeza janë dotë si të kryesor të Lumidrino në Gjirokastër, ku si pasoj flora dhe fauna janë drejt shkatërimit përfundimtar. Shkak për këtë janë mos respektimi i rregullave nga bizneset që operojnë pranë urës së lumit, që janë kthyer në një nga faktorët kryesor të kësaj situate, e cila po shoqërohet me probleme mjedisore dhe ekologjike. Kjo situatë është evidente prej vitesh pranë urës së lumit. Megjithatë, vetëm para pak kohësh bashkia Gjirokastër tha se është ndërhyrë shpesh për pastrimin e lumit. Dhe se nëse kjo ndotje vazhdon, do të ketë penalitete si për bizneset që i derdhin ujrat në lum, ashtu edhe për qytetarët që e ndotin atë. Por ende sot, si të shihet, këto biznese vazhdojnë të derdhin ujrat e zeza në lum, pa u shqetësuar as pak nga rregullat që ka vendosur bashkia. Ne dalëm për peshkit e tjetë tjetë. Nuk është gjë e mirë, po për le ta bëjmë, që se bëjmë. Ja, pas gjuaja ti vi ke lartë. Ska, ska këte, nuk ka. Ska? Shvete të tja dojë ki lartë. Te dhe efekcione janë tëra. Te dhe smundje, ven edhe kalamajt, ven lajnë atje dhe efekcione është. Edhe lumi shkatërojë dhe që të themun. Efekcione, e betorin ala këto dhe efekcione, që rrinë qesit. Të gjitha dhe të qytetit këtu vinë, dhe soj. Po nuk është gjë normale, po kjo kështu ka qenë, nuk është vetëm sot. Pa tjetër që duhet marrë zgjidhje. Ti të shqetëson ti pak? Pa tjetër. Çdo njeri besoj se shqetëson. Nuk është normale. Po pse? Nuk është më se ndot ambientin, ka shumë probleme. Është ndoti ambientit ajo që bëhet. Është gjëja më e mirë që për Gjirokastër, gjithë si Gjirokastër, gjithë urat të zeza e ka të dërë të tëra dërë në lumë. Duhet pa tjetër të bëhet një grup septike e madhe, nuk e di me studim kuptohet me projekt, që të filtrojnë urat. Është çdo gjë ndotur. Qoftë ajo atje që më lart ke urat zeza është e njëjta gjë. Edhe më poshtë janë urat e spitalit dhe lagja tjetër. Domthonë, gjithë lumi Drino është i ndotur. Ndotja e ujit të lumit nga mbetjet përbën problem kryesisht në ditët e sotme kur po përballemi me pandemin Covid, ndërsa ky ekosistem i shkatëruar po kthehet në burim infeksionesh. Vjosa, degës së cilës është edhe lumi Drino, konsiderohet si lumi më i virgjër në Europë, ku dora e njeriut ka ndryrë shumë pak e megjithatë ndotja mbetet një problem shqetësues, i cili sjell shkatërimin e florës dhe faunës dhe çekuilibrin e ekosistemit natyror.